Po, unë jam. Një Marlon Brando shqiptar e cilson Bujar Lakon regjizori Piro Milkani, i cili e kishte aktorin zgjedhje të parë në rolin e Mujo Bermema tek filmi Ball për Ball. Po për mua është, do të ngelet aktori kinemas për të dhënat e ti fizike, psikofizike, për një portret të shkëlqyer, për një zë melodios dhe për një interpretim a la Marlon Brando, do me thënë. Për Milkani na ishte një aktori kategorisë superiore. Ishte aktori kategorisë superiore. Na ishte humbje, sepse a i do kishte mundësi të interpreton të akoma. Lidhjet e kujtim qashkut me Bujar Lakun i kalojnë ato profesionale, ndaj e ka të vështirë të flasë për ndarjen e ti nga jeta. Artisti nuk vdes, së pari. Dyta është që Bujari është një i përket këti loj panteoni. Si regjizor, Qashku ka bashkëpunuar në disa filma me Lakon, por veçon filmin Magic Eye, me cilin Lako ka marrë vlerësimin më të lartë për një aktor shqiptar. Kam patur fatin në të njëjtën kohë të jem edhe në filmin Syri Magjik, kur Bujari arriti domethënë të konsideroj në festivalin e Kairos, pra si festivali kategorisë A, me çmimin si artisti më i madh. Raimonda Bulko, e cila ka qenë në krah të Lakos në filma e teatrë, e vlerëson të pakrahasueshëm. Bujari dha gjithçka, dha më të bukurën. Ja ashtu, me atë mënyrën e vetë, me atë fuqinë e talentit vetë, me fuqinë e protestës vetë. Bujar Lako do të përcillet për në banesën e fundit pa omazhe, pasi siç tregon Raimonda Bulko, a ishte kundër. Omazhin do ja bëj gjithkush që do e kujtoj, çdo shqiptar që do kontaktoj sot me ekranet për të kuptuar se kush do i mungoj artist shqiptar, por Bujari do i ki thjesht, me dashurin e njerëzve të vetë. Krerët e shtetit dhe politikës shqiptare, sikur se artistë e qytetarë të shumë, i kanë bërë homazh jetës dhe veprës së Bujar Lakos.